Po t'ju them për tjetën situata që jemi tani, nuk do t'ishte fare njerëzore për të menduar për veprimet e tila, nga se më zhvillen së të Kosovës, opinioni e din, Kosova e din edhe në vitet më të vështira, nuk ju ndonë procesit arsimor, po veç e din që jeni ndarë procesit arsimor për shkak të grevës me javë të tëre, e kini lëndëzënsit pa shkollë? Po. Po, e vërtit ishte, po, pasi që me dialog nuk bëhej do të arrinim diçka dhe ne do të ruam me grevë dhe pikrisht po thamë, institucionet e Kosovës duhet ta mos ta harrojnë janarin e vitit të kaluar, kur greva ishte të javore dhe ne nuk e bëm me dëshirë, por nuk ishim zgjedhje tjetër nga se dialogu nuk bëm të punë dhe me atë greven dhe me dialogun pastaj arritëm, do si do t'i përmisojmë koeficientet, në dhjetor kolege tanë kanë pritur pagat me ligjëneri, nuk ndodhi, erdhi pezullimi i parë, ne arritëm të ulim tensionet duke mbledhur në shkrime, por ja që ndodhi edhe pezullimi i dy deri në qershor, dhe po them kjo nuk është punë e mirë, nuk është veprim i drejtë dhe i mirë i kushtetuesës, por zbashku asnjë sindikat tjetër ndaj kushtetuesës nuk mund të organizojë greva, po presim të kalojmë këtë krizë, po presim ta fitojmë për te ne dhe e tërë vota kundër këtij virusi, e pasaj në komunikim me qeverinë, do të mundohemi të bëjmë zgjidhje të tjera për të cilat do të vendos, po them, zëri i punëtorëve të arsimit në Kosovë dhe të punësuarit tjerë në sektore tjerë në të cilat ne bashkëpunojmë vazhdimisht.